Ndërsa binte nata, kur edhe ëna tundi kokën për të fjetur, një figurë vetmuar vazhdoi të kërcente në rrugë, duke krijuar një spektakël magjepsës. Më në fund misioni u krye. Ah! A ka njëri këtu? Jam unë. Më ndihmo të akmerën da ishte dashuri tim. Në të vërtet, me paratë mjaftueshme, Hailey mund punësohej për të kontrolluar besnikërinë e një të fejuarit, ose një nivel më të lartë, për të kërkuar akmarrje ndaj atyre zemërthyesve që prenë zemrat e reja. Dalia, gjysmë besimtare, gjysmë skeptike. Për brenda dhe unë do të të tregoj. E para është Hirushja. Ajo shumë e turpshme për t'i bërë përshtypje princit. Unë vetë e bëra atë t'i binte këpuca dhe i lashe përshtypje të qëndrueshme. Tjetra është Rapunzeli. Fillimisht vetëm duke u përpjekur me flinin për argëtim, ajo papritur e futi në grask. Së fundi, të mos harojmë se si e ndihmova kuzërkuqen të akmerin da ishte dashurit e saj, Florianit. A ishte i dashuri kuzërkuqes deri ditën kur shkoi në pyll për ta gjetur dhe zbuloi Borbardhën, të shtrinë një arkivol akoma më simpatike. Pa ezituar, Dalia firmosi kontratën. Këtë herë misioni i Elit ishte i lidhur me të dashurin e Dalias. Një luftëtar që zotëronte një kështjell madhështor e thellë në pyll. Adami kishte 3 dashura. Eili ju bashkua këti grupi për ta pushtuar atë. Kur Adami e donte më shumë, ajo e theu zemrën e tij dhe u largua papritur. Fatkeqësisht, gjërat nuk ishin aq të thjeshta sa dukeshin. Pavarësisht se kishte u lumtuar gjithçka rreth Adamit, përpjekjet e Eili dukeshin të kota. Ai nuk tregoi as interes për të. Gjë që binte në kundërshtim me përshkrimet e Dalias. Sidoqoftë, e lidhur me kontratë, Eili duhet të luftonte. Pasi hodhi poshtë gjitha njohuri teorike, ajo mbështet në instiktet e saj. Më në fund pati sinjale pozitive. Eili e kuptoi se Adami thjesht po ndërtonte një fasadë për të fshehur diçka. Nuk më pëlqejnë lulet, duken kaq fallco. Por kur ai ishte vetëm, gjithçka ndryshoi. E bukur. Duke kuptuar këtë, Eili e përshtati qëndresën e saj për treguar kujdes të vërtet për të. Një natë mes tuj, Hailey nxitoi në kopësh për të mbrojtur trëndafila delikat. Ajo gjeti dikë atje. Pas disa përpjekjesh, lulet u shpëtuan. Pas asaj nate, dy vajzave të mbetura ju kërkua të largoheshin nga kështjella.
Familia festoj dasmën e Heilit dhe Adamit. Ishte hapi fundit i Heilit në plan aratisjen para dasmës për të thyer zemrën e Adamit. Megjithatë, Heili hezitoi vazhdimisht. Nuk mund të lejoj që emisioni të dështoj, reputacioni im i ndërtuar ndër vite do të shkërmoqet. Kam një dhurat për ty. Shpresoj se do të jesh më e lumtur. Ky është filli që na lidh. Do të mbroj derisa dashuria jonë të përfundoj. Heili e kuptoi se nuk mund ta mashtronte me Adamin. Natën para dasmës, ajo iku, çuditërisht, rruga që dikur ishte pa bezë dhe e frikshme, tani duke se nuk ishte më e tillë, duke ruajtur çdo hap të saj. Pse u ktheve? Nuk ndjen gjë për Adamin? Po. Heili lindi një familje pa dashuri. Kjo është arsye pse ajo nuk besonte në dashuri. Kjo ishte arsye pse u krijua dhe dyqani i shërbimit të dashurisë. Gjithçka e përfundoi, pavarësisht se kishte shumë xhevaire të çmuara. Zemra e Elit mbeti e pakënaqur. Jeta e Elit duke sikur nuk mund të kthehej në normalitet deri një mëngjes. Hapi derën shpejt. Princi i pashën dhe unë u ndam, sepse unë nuk jam se ajo vajza e ballos që ai pëlqeu. E kam keq kuptuar Flinin. Flini donte të më ndihmonte të ndihesha pak më sigur për shkak të saj paruke, kështu që ai të kërkoi ty. Ende nuk kam mbaruar. Shumë vajza tjera erdhën për t'u ankuar. Disa me fat e kaluan testin, por kur u zbuluaj vërteta, ato u lënduan duke menduar se dashurit e tyre nuk u besonin. Marrëdhëniet përfunduan që atëre. Heili kuptoi anë e erë të punës së saj. Ai i kompensoi vajzat me gjithë pasurinë e saj. Pas kësaj, ai njoftoi mbylljen e saj të përhershme. Çuditërisht, zinxhiri i Gjerdanit u nda në copa. Oh! Imazhet e çuditshme u ndezën në mendjen e Heilit. Pa hezituar, Heili nxitoi në pyll. Megjithatë, këtë herë, pylli ishte i mbuluar me vdekje. Jo aq i lehtë për t'u kapërsyer sa kur ajo iku. Pra Gjerdani i Adamit më mbrojti. Në atë moment, u shfaqi një nga një krijesat nga të vogla në të mëdha, të cilat Adami kishte ndihmuar në të kaluarën. Legjenda thoshte se përpara se të bëjë një luftëtar, Adami ishte thjesht një shpirt që jetonte në trëndafila të vegjël. Kur Heili ishte fëmijë, sa herë që ndihej trishtuar, vinte aty dhe derdhte të gjitha ndjenjat e saj. Pa Leilit, vitet e kultivimit të Adamit u bën më të gjalla. Kjo e lejoi Adamin të bëjë shpejt një luftëtar dhe të kishte një trup njerëzor. Ai do të bëjë vërtet një zot dhe do të kishte një formë të përhershme kur të merrte dashurinë dhe puthjen në një njeriu në dasëm. Përndryshe, ai do të zhndroi përgjithmonë një përbindësh. Sigurisht, kjo erdhi nga ndjenjat e sinqerta të Adamit. Ai donte të ndihmonte Heilin të shëronte plagët e së kaluarës. Dhe nuk ishte asnjë ish të dashur apo nuse. Paraqitja e Dalias ishte vetëm një justifikim që Heili të afroi më shumë me Adamin. Por besimi u shkatrua plotësisht natën që Heili u largua. Adami ende u përpoqë të mbronte Heilin nga pylli në mënyrë të sigurt, sepse kjo ishte zgjedhja e saj. Adam! Adam! Adam, më përgjigj! Shko, nuk e meritoj të jem pranë teje. Jo, jo, jo.
Pa menduar, Hailey shpërfili ferat e mprehta për të ecur përpara. Çuditërisht, kur i ra gjaku, gjembat u zhndruan në trëndafila aromatik. Adam, më falë që të lash vetëm. Adam, pa marë parasysht e kush do të bëhesh, do të të dua gjithmon. Kështu, dashuria e vërtet mund ka përcej kufizimet kore, dhe të kaloj dallimet në identitet, specie, dhe të shëroj plagët nga i kaluara. Historia fillon shumë kohë më parë. Në një tokë të bukur, qellore, ku katër stinë të ruheshin nga elfët. Pranvera sundoi nga elfi luleve, vera ruaj nga elfi zjarrit, vjeshta ruaj nga elfi erës dhe dimri nga elfi i borës. Në çdo vigjilje të vitit të ri, fshatarët gjithmonë merrnin me radhë ofertat për katër elfët, të cilët sundonin stinët për një vit të qetë. Atë vit, si zakonisht, Babalux me vajzën e tij të bukur Mira ishin përgjegjës për përgatitjen e dhuratave për elfët. Ndryshe nga të tjerët, elfi të borës duke se ishte e pangopur dhe e ligë. Ajo kërkonte gjithmonë dhuratat pa imagjinueshme, të cilat gjithmonë u merrin fshatarëve shumë kohë për të përgatitur. Këtë vit, të dua të kem një festë dhe perla të zeza nga fundi oqeanit. Megjithatë, për të kënaqur elfin e të borës, Babalux gjithsesi arriti të përgatisë të gjitha dhuratat sipas kërkesës. Zonjë, këto janë dhuratat që kemi përgatitur. Të lutem pranoj ato dhe na bekoj me një vit të mbar. Pavarësisht se kishte gjithçka që donte, elfi borës dukej se ishte e mërzitur. Askush nuk mund ta kuptonte pse. Perlat e zeza u zhduken menjëherë kur u vendosën në tryez. Por elfi dukej vërtet e interesuar për të. Si guxon ti? Ku janë perlat e mia të zeza? Por ne i bëm. Çfarë bëre? Nuk i kushtove vëmendje kërkesave të mia? Guxon të më shikosh kështu? Mirë, unë do t'u jap një mësim. Tani e tutje, kjo tokë do të mbulohet me akull për gjithmonë. Atë vit, dimi erdhi më shpejt. Kudo ishte mbushur me borë dhe akullnaja. Ishte e pamundur të gjejë ndonjë lule dhe pemë. Kafshët kishin ngrirë dhe kishin mbetur vetëm pemët e mëdha të vjetra. Gjithçka nuk mbaroi me kaq. Pushqimi u paksua. Moti i ftohtë të bëri që shumë njerëz të sëmureshin dhe të vdisnin. Çfarë duhet të bëjmë tani? Unë pash që Babalux kishte përgatitur të gjitha dhuratat. Vetëm Zoti e di se çfarë ndodhi, por nëse situata vazhdon, të gjithë do të ngrihen për vdekje. Me të dëgjuar këto fjalë, Mira u pikëllua shumë. Ajo gjithmonë ndëronte një ditë kur toka të bëje e bukur si dikur. Duke folur për Babaluxin, që kur ndodhi fatkeqësia, ai ishte gjithmonë i zemëruar dhe i lodhur, sepse mendonte se ishte fajtori që solli fatkeqësi për të gjithë. Baba, të lutem mos u trishto, ke bërë më të mirën. Gjithçka do të bëhet mirë, ne patjetër do të gjejmë një mënyrë të re. Jo, Mira, gjithçka do të bëhet më keq. Më duhet të gjej elfin e borës dhe t'i shpjegoj asaj. Nuk mund të lejoj që njerëzit e mi të vuajnë kështu. Unë do t'i lutem asaj që të kthej dritën e diellit. Baba, unë do të vi me ty. Jo, Mira, ky është i gjithë faji im dhe duhet ta përballoj vetë. Nuk duhet të më ndjekësh, do të ketë shumë gjëra të rrezikshme përpara. Jo, nëna ka ndruar jetë. Nëse ty të ndodh ndonjë gjë, si mund të jetoj? Unë duhet të vi me ty. Sado që u përpoq ta binte, Babalux nuk mundi të ndryshoj vendimin e vajzës së tij. Më në fund, ai duhet ta linte Mirën të vinte me të. Por askush nuk e dinte vendodhjen e elfit të dëborës. Të gjithë elfët u shfaqën vetëm kur morën dhuratat. Babalux shkoi në faltore me Mirën për t'u lutur, me shpresën se elfi i borës do ta dëgjonte lutjen e tij. Zonjë, unë jam Babalux, konti i kësaj toke. E di që kam bërë një gabim të pafalshëm. Por kërkoj mëshirën tënde për të rikthyer dritën e diellit në këtë tokë. Unë premtoj të bëj gjithçka për të të kënaqur. Duke dëgjuar lutjen e Babaluxit, elfët e tjerë u shfaqën, ndërsa Mira dhe Babaluxi po luteshin. Hey, a e dini pse ajo e bëri këtë? Nuk e di, ajo vazhdon të rije brenda në pallat, nuk e di se çfarë po bën. Po, edhe ajo dëshiron të na marrë autoritetet.
ta kthej këtë mbretëri në një tokë të ngrirë. Po, as që interesuat të na pyeste. Si thoni, ti ndihmojmë ata këtë herë? Mirë atëherë, por le të shohim nëse ata vërtet i meritojnë këtë ndihmë së pari. Babaluks dhe Mira hapën sytë dhe u befasuan kur pan elfët që buzëqeshnin me ta. Je Babaluks, apo jo? Ne i dim se çfarë ndodhi. Ne mund të ndihmojmë ta gjeni atë. Megjithatë, për të vërtetuar se ja vlen ndihma, duhet të përmbushni spitën tonë. Faleminderit shumë, ne do të bëjmë gjithçka për të ndihmuar njerëzit. Elfi pranverës, duke se ishte kënaqur me përgjigjen e Babaluksit dhe tundi me njërë dorën, papritur një deru shfaq në ajër. Ju të dy thjesht duhet të kaloni nga kjo derë, të kaloni sfidën tonë dhe të arrini në fund të dhomës. Ne do t'ju ndihmojmë të atakoni atë. Babaluks dhe vajza e tij hynë me njërë të dera. Me të yrë në dhomë, ata dëgjuan zërin e elfit të luleve. Gjitu në majtë të ati mali dhe merë për mua lullën magjike. Normalisht, kjo do t'ishte e lehtë, por këtë erë rruga për në mali ishte e mbushur me gjemba në të dy anët. Babaluks dhe Mira ndjen me një dhimbje kur shkelën mbi gjemba. Por për fshatarët, ata duket se i haruan dhimbjet dhe vazhduan. Më në fund, pas gjithë atyre vuajtjeve, të dy arritën në maj. Lulja ishte pikërisht përballë tyre. Kur Mira e preku, ndodhi një mrekulli. Të gjitha plagët në trupin e tyre u shëruan. Urime, ju përfunduat sfidën e parë. Ajo e radhës është të arrini në anën tjetër të malit. Babaluks dhe Mira vazhduan. Kësaj radhe, përballë tyre ishte një urë shumë e gjatë, nën të cilën ishte një lumë llave. Pavarësisht se ishin të merruar, të dy, babe bi, e pranuan sfidën. Babaluks shkoi i pari dhe pastaj Mira. Pasi eci për pak, Mira pata atin duke humbur ekuilibrin. Baba, jo! Mira u pikëllua, por ajo duhet kishte guximin dhe kaloi urën. Nuk mund të lejoj që sakrifica e babait tim të jetë kot. Unë duhet të përmbush vullnetin e tij. Më në fund, Mira ia doli. Më në fund ajo kaloi urën. Por çuditërisht, ajo pasë Babaluks tashmë ishte aty duke e pritur. Baba, ti je? Por unë të pash, rena të lumë. Mira, edhe unë të pash. Sa të prim që je, të gjitha ato imazhe ishe vetëm iluzione. Tani duhet të kaloni këtë rrugë dhe ne do t'ju presim në fund të saj. Babaluks dhe Mira vazhduan sërisht. Këtë herë ecën në një rrugë shumë të gjerë, nuk ishte asnjë pengesë. Por një gjë ishte, stuit ishin shumë të forta. Kur kishin bërë gjysmën e udhëtimit, pa një plak pandjenja dhe të shtrirë në tokë. Mira, unë duhet të rritë të kujdesem për plakun, shko ti për para. Duhet të akosh elfin e borës dhe të kthesh dritën e djelit. Por, baba... Nuk ka por, nuk mund t'ja nashkaloj ata që janë all. Më dëgjo, ti shko për para, pastaj unë do t'ari më vonë. Po, baba... Plaku pa prit më zbuzqeshi dhe për abin e Babaluks dhe Mirës u kthye në elfin e erës. Shumë mirë, po të mos e ndihmoje plakun, do të duhet të kthehesh kur të arrije në fund të rrugës. Mendoj se mjafton, tani le të takojmë dy të tjerat. Tre elfët ishin shumë të kënaqur me Mirën dhe babain e saj. Ato ran dakord i çonin në kështjellën e borës. Shumë mirë, ju keni dëshmuar trimërinë, qëndrueshmërinë dhe mirësinë tuaj. Është vendi i elfit të dëborës. Mund të shkoni për të atakuar. Kjo është flaka e përjetshme. Mund t'ju ndihmojë, por mbani mend se mund ta përdorni vetëm në një situatë emergjente, ose përndryshe do t'ju ndëshkojmë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.
Më pas, Babaluks dhe Mira i përshëndetën dhe hyn brenda në kështjell. Elfi Borës ishte ulur në front, pa Mirën dhe babain e saj që po afroheshin. Përshëndetje, ne jemi Babaluks dhe Mira. Kemi ardhur këtu për të kërkuar falje për dhuratat e vitit kaluar. Betohem se kam përgatitur mjaft dhurata si që kërkove ti. Por nuk e di pse disa prej tyre u zhdukën kur erdhëm në tempull. Kërkon falje? Tani të gjithë qatarët duhet të më lusin, të më adhurojnë. Çdo herë kështu, fuqia ime bëhet më e fortë dhe unë jam gati të jem më madhe se tre të tjerat. Unë do t'im poshtë ato dhe do të bëhem lider. Mendon se mund të fal lehtësisht kështu? Doli se gjithçka ishte plani i elfit të dëborës. Ajo donte të adhuroi më shumë për të rritur fuqinë e saj. Kështu që kishte bërë magji për të zhdukur perlat e zeza dhe shkaktoi stuhi dëbore kudo. Njerëzit të duhet ta gjejnë atë për të lutur dhe adhuruar. Mendon se mund ta zgjidhësh problemin me faljen tënde? Ti më ke lënduar vetë vlerësimin, më ke parë me përçmim dhe tani ke ardhur për të më kërkuar falje? Ne mund të bëjmë gjithçka për të kompensuar. Ne mund t'ju japim dy herë më shumë perla të zeza që kemi përgatitur. Kurrë, duhet të marrësh dënimin. Do të jetosh në një botë të ngrirë për pjesën tjetër të jetës tënde. Zhduku tani. Nuk mund të jesh e paarsyeshme. Duhet të ndëshkosh vetëm atë që ka gabuar. Pse e bëre këtë me gjithë mbretërinë? Çfarë? Jam e paarsyeshme? Si guxon? Elfi Borës u tërbua. Ajo odhi shumë topa bore drejt Mirës dhe Babaluksit, duke i detyruar ata të fshiheshin. Nëse do ta vrisja këtë kont, të gjithë shatarët do të të meroheshin dhe do të më adhuronin më shumë. Elfi Borës u përpoqë të vriste Babaluksin. Ajo odhi një topë bore në derën e yrjes për ndaluar rrugën e tyre të vetme. Babaluks dhe Mira u lodhën gradualisht. Babaluks u godit nga një top dëbore dhe u rëzua. Baba, jo! Flaka e përjetshme, e drejt! Mira solli flakën e përjetshme dhe hodhi topat e zjari drejt elfit të dëborës. Këto topa zjari krijuan një unaz zjari rreth elfit dhe e bllokuan atë brenda. Nuk do të shpëtosh kur. Ne erdhëm këtu vetëm për të kërkuar të kthesh dritën e diellit. Nëse e pranon këtë, gjithçka do të përfundojë këtu. Mirë? Kur? Ti guxon të më ofendosh? Tani duhet të paguash çmimin. Elfi Borës përdori të gjithë fuqinë e saj për të hedhur një top bore Mirës. Çfarë më ndodhi? E dashur zonjush, mos u përpiq të më trembësh, mund të më mposhtësh, por do të duhet ta paguash çmimin së shpejti. Elfi Borës më pas u bllokua brenda flakës së përjetshme, duke se flaka kishte penguar të gjithë fuqinë e saj magjike. Që atëre, askush nuk e patë të shfaqej me kërkesa të paarsyeshme për dhuratat çdo vit. Mira u kthye me babain e saj, pan që i gjithë akulli dhe bora u shkrin dhe lulet po mbinin pranë liçenit. Por Mira nuk e dinte që fati saj kishte ndryshuar. Elfi Borës odhi një farë akulli brenda saj. Fëmija e saj i parë do të mbante një pjesë të fuqisë e elfit të Borës. Kjo nuk ishte një dhuratë, por një mallkim i përhershëm. Më vonë, Mira takoi princin Arendel, mbretërisë së saj fqinje, në një fest. Ata ranë në dashuri me njëri tjetrin dhe u martuan. Jo shumë kohë më vonë, ata patën një vajzë të bukur. Dhe ajo ishte Elsa, që e keni njohur më parë. Njëri një kohë, ishte një princ që e kaloi sfidën e mbretit duke u ngjitur në një kull të lartë dhe shpëtoi me sukses princeshën e bllokuar në majtë të saj. Ajo quhet princesha e dënuar. Por pse e mori këtë emër? Ju lutem bashkohuni me ne për të zbuluar të gjithë historinë. Princesh, çfarë të shtyu të mbyllesh në majtë kësaj kulle? Princ, faleminderit që më shpëtove. Së pari, më lejo të tregoj për arsyem se jam mbyllur në këtë vend.
baba im është mbreti kësaj mbretërie, por... Por, ata u përpoqën të gjenin arsyen, por mbreti dhe mbretëresha nuk e dinin përse nuk mund të kishin fëmijë. Jo fatkejsi, krijon të mbreti dhe mbretëreshës gjithmonë ndjenjën e keqardhjes për veten. Ata luteshin çdo ditë me dëshirë të madhe për të pasur një fëmijë, për të përmbushur dëshirën e tyre për të qenë prindër. Pas një kohe të gjatë, si dëshmi të sinqeritetit në çdo lutje, një ditë ynesha e fatit u shfaq në ëndrrën e mbretit për ta njoftuar. Duke ditur zemrën tuaj dhe atë që ju të dy keni kontribuar, unë do të thyej rregullat dhe do t'ju bëj një dhuratë. Pa kaluar shumë kohë, mbretëresha papritur mbeti shtazën, por që nga ajo ditë, mbreti gradualisht neglizhoi të lutej, dhe kjo me të vërtetë zhgënjeu perëndeshën e fatit. Vetëm disa muaj më vonë, mbretëresha filloi të lindë më parë se sa pritej. Mjekët mbretëror mund shpëtonin vetëm jetën e princeshës së vogël. Sa i përket mbretëreshës, ajo nuk ishte më forcë të jetonte. Dhe mbreti ndëroi përsëri me perëndeshën e fatit. Mori një dhurat, pastaj guxove të humbje besimin tënd dhe le pas dore imazhin tim, a është kjo mirënjohja tënde për perëndeshën? Edhe pse mbretëresha duhet të paguante me jetë, sërish nuk mjaftoi. Kujto këtë, një ditë jo shumë kohë larg, një qen, një gjarpër dhe një krokodil do të marrin njëtën e princeshës. Pas ëndrrës, mbreti nxitoi të ndërtonte një kull të lartë për vajzën e tij të porsalindur në mes të pyllit, i cili ishte plotësisht i ndarë nga shoqëria. Kaluan 18 vjet. Princesha bukuroshe u bë një vajzë e bukur. Ajo përbëhej gjithnjë e më bukur, por gjithmonë mbante në fytyrë një imazh të vetmuar e melankolik. Ajo ndihet gjithnjë e më vetmuar në këtë vend. Do është ta duhet gjej dikë të besueshëm dhe mjaftueshëm të fort për ta mbrojtur në të ardhmen. Derisa një burr trim të jetë në gjendje të kapërcejë vështirësitë për të ngjitur në këtë kull dhe të siguroj princeshën në të ardhmen, ai do të ketë të drejtën të jetë bashorti. Kështu duhet jetë. Shumë fisnik erdhen për t'i propozuar. Por asnjëri prej tyre nuk mund të arrinte të lironte princeshën. Një ditë, një princ i pashëm bëriti në këtë vend. Pra, kjo kull është ku mbahet princesha. Si princ, si mund ta ignoroj këtë gjë të tmeshme? Le të shkojmë, çun. Megjithatë, princi, pasi mësoi se ky vend ndalonte rreptësisht ekzistencën e qenve, i u desh të fshihte mikun e tij të ngushtë. Princi më pas të i kaloi kundërshtarët e tjerë me aftësinë e tij, duke ka përsyer shpejt sfidën e ngjitjes përballë një personi të pashëm, të talentuar që nuk ka frikë nga vështirësitë. Princesha u tëroi shpejt. Kështu takoi princesha burrin e fatit të jetës së saj. Duke parë aftësinë dhe forcën e princit, mbreti u ndje shumë i kënaqur. Ai vendosi të mbajë një ceremoni solemne martese pikërisht në pallat. Pikërisht natën e dasmës, kur princesha jo nuk thye në dhomën e saj, pasi ishte shumë e lodhur, një gjarpër i çuditshëm u shfaq papritur në dritaren e saj me sy gjakpirës. Unë jam fatit, më në fund të takuam. Pikërisht, në momentin kur jeta e princeshës ishte e varur në 1000 pound, një jezez kaloi me shpejtësi. Ishte shoqëruesi i princit. Qeni gjuetis i shpëtoi menjëherë jetën princeshës son në kohën e dur. Në atë moment, mbreti dhe princi së bashku u në dhomë për shkak të britmave të princeshës. Qëndro aty. A je mirë? Të lëndoi ai? Sinqerisht, ky qenë shoku imi i mirë. A i ka qenë me mua duke ka përcyer shumë vështirësi. E lash qëllimisht i jashtë kalas, por mbasi a i ndje rezikun dhe nëzitoj këtu, më vjen keq. Jo, një falje nuk mjafton. A i kërcënoj jetën e vajzësime. Ushtar, nëzirë një këto dy kryesa dhe vritini me njerë. Princi nuk ishte i gatshëm, të lejonte që shoku i tij ngushtë të vritej. A i u lutë me forcë. Madhëria juaj, ju lutem kurse janë jetën. Princesha rifitoj qetsin e saj. Ajo pa princin dhe ju drejtua mbretit. Baba, ky qenë më shpëtoi jetën gjithsesi. E vure re edhe ti, nuk mund t'i kushtosh jetën? Në vend që ta çojmë në ekzekutim, mund ta lëm burrin tim ta marrë në shtëpi. Nuk do të duhet të shqetësohemi më. Mirë,
konsideroje të kryer, vetëm si shte, sa më shpejt aq më mirë. Yes. Shumë faleminderit, nuk do të haroj kur, ne do të përgatitemi të nisemi herët nesër në mëngjes. Të nesër me herët në mëngjes, në rrugën e kthimit, qeni gjuetis u kthye papritur në mënyrë të çuditshme. Duket se mund të shihej imazhi gjarpri të keq, të rishfaqej te qeni disi. Hej djalë, çfarë po ndodh? Por më pas, qeni foli papritur në gjuhën njerëzore. Unë jam fati princeshës. Ka një farë fuqie nga gjarpri që dëshiron të më zatëroj trupin. Do që të bëhem më gjakatar se kur. Sytë e qenit u kthye në gjak, ashtu si sytë e gjarprit një natë më parë. Princim, ti duhet të kthesh për të shpëtuar princeshën më njerë, para se ti jetë e përvonë, një përbindësh ka ardhur. Iriu e digjoj këtë. A i besoj miku të ti, pastaj më njerë u largua dhe nëzitoj për sëri në kështjelë. Princi u kthye në kështjell dhe gjeti princeshën ulur pranë një liçeni të madh, duke luajtur me peshqit. Ky liçen është përdorur gjithmonë vetëm për peshë dekorativ, këtu nuk lejohej të jetonte asnjë kafshë tjetër. Sidoqoftë, një aligator i madh doli nga uji para princeshës me sy gjakpirës. Me shfaqjen e përbindshit, princi u dhoqi me guxim ushtarët dhe nxitoi të luftonte për të mbrojtur gruan e tij. Megjithatë, forca e aligatorit ishte shumë më e madhe se ajo e njerëzve. Një nga një, çdo ushtar u hodh në ajër. Kur përbindshi u afrua princeshës son me një vështrim të egër, kjo e bëri atë shumë të friksuar për të menduar edhe për t'ikur. Oh, unë jam fatit. Ti japim fund gjithçkaje. Duke menduar për këtë, princesha vendosi të ishte dorë nga gjithçka, duke pranuar fatin e saj. Të gjithë mbyllën sytë pa vedije, ata nuk donin të shiknin gjakderdhjen që do të ndodhte. Jo, jo! Pa pritur, një ezez ngriti lart tingullin e krokodilit që luftonte me qenin. Gjë që i bëri të gjithë kureshtar të hapnin sytë. Si shdoli, qeni që mbreti urdhëroi të dëbojë, ishte kthyer për të shpëtuar princeshën përsëri. Pasi mbaroi betejë, qeni mundi heroikisht krokodilin e egër për të shpëtuar jetën e princeshës, por më pas ai nuk mund të lëviste më. Princesha mundi vetëm të shikonte burin e saj, duke bërtitur nga dhimbja. Pa pritur, një grua u shfaq aty. Ajo ishte perëndesha e fatit. Princesh, fati saj dënuar u zhduk pa pritur. Për mrekulli, ai që të ndryshoi fatin, ishe ti. Këti qeni gjuetie, si dhe dy bishave të tjera, ju dha fuqi dhe urdhërua të shkatron të jetën tënde. Me gjitha të, përshka këse qeni ndryshoi se ju lutët për të shpëtuar jetën e ti. A ju përposhti reziston të urdit të zoti dhe sakrifikoi jetën e ti për të të shpëtuar edhe një herë. Kjo, absolutisht, nuk ka ndodhur kur një histori, por, asgjë nuk është e pamundur. Unë do t'ju bëj një dhuratë të vogël, si shpërblim. Shpërblimi perëndeshës ishte të kthente në jetë qenin trim. Natyrisht, nuk erdhi më asnjë sykuq apo fat që ta shqetësonte më princeshën tonë. Fairy Tales.